Glauka Njofska, kryetari i Kuvendit të Kosovës, shumë shpejt pritet të ulet në bankën e të akuzuarve lidhur me akuzën se në gusht të vitit 2016, në cilësinë e deputetit, ka hedhur gaz losjellës në sallën e Kuvendit që tani drejton. Ai përballet me akuzat se ka penguar persona zyrtar në kryerjen e detyrave të tyre. Konjufta akuzohet se më 10 gusht, gjatë mbajtjes së mbledhjes së sallës së Kuvendit të Kosovës, ka hedhur gaz losjellës duke detyruar zyrtarët të ndërpresin seancën. Këtë të njëjtë parashikoi që të mbajë seanca fillestare ndaj konjuftës, por ai mësohet se nuk është paraqitur në gjykatë. Mediat në Prishtinë njoftojnë se ai ka njoftuar gjykatën se për shkak të angazhimeve në punët e tij si kryetari i Kuvendit, nuk mund të jetë i pranishëm në këtë seancë. Konjufta akuzohet se ka kryer veprën penale përdorim i armës ose mjetit të rrezikshëm, vepër e cila dënohet në fakt me burgim prej 1 deri në 8 vitesh. Konjufta akuzohet se gjatë përdorimit të gazit losjellës ka penguar persona zyrtar si ish kryetarin e Kuvendit Kadri Veselin në kryerjen e detyrave të tij zyrtare.